Sipas urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, nga 4 janari punonjësit e administratës, supermarketeve dhe marketeve nuk do të lejohen në ambientet e punës pa vaksinim. Në zbatim të këtij urdhri, autoriteti portual në Durrës njofton përmes një njoftimi zyrtar në faqen zyrtare në Facebook se është hapur një qendër e posaçme vaksinimi me qëllim vaksinimin e administratës suportit. Për njoftimin, autoriteti shkruan, pranë njësisë së epidemiologjisë në portin e Durrësit, në bashkëpunim me njësinë vendore të kujdesit shëndetësor Durrës, është hapur një qendër e posaçme vaksinimi në funksion të personelit të autoritetit portual apo agjensive detare, të cilët ende nuk e kanë kryer vaksinimin, shkruan APD.